Më jemi pa përgatitur, tash e kemi pirin çik. Pas ke pi çikë je. Për këtë pandemin sinqerisht ju them që unë nuk jam shumë partizan, nuk e besoj shumë. Me thonë drejtës. Jo, asnjë vështirësia më shumë nga media, nga jurnalistët që është egzageruar. Duhet të kthehemi në bazën me trajtimet e gjysheve tona, edhe çdo gjë kalon mirë. Me një gjë. Ka një trajtim. Një gjë mjetë, i gjen jetë normale. Mjekim popullor. Çaj, mali, sport, edhe dashuri. Gjove si ka thënë Pipera, sa më shumë dashuri edhe seks, sepse mbron nga virusi, ka thënë. Pa tjetër, pa tjetër. On fait l'amour, on fait pas la guerre, on dit en France.